E, natyrisht e kemi thënë që në Portokalli asë më pak dhe asë më shumë dalën të gjitha shtresat e shoqërisë shqiptare. Është Shqipëria në trajtën... Tio! Më falë, më falë. Zonjë, ka mundësi prijashta? Kush është kjo, ma? Baci, që është kjo, ma? Iko ti, pëtalo! Iko ti, iko ti! Pëtalo! Iko ti, kush... Pëtalo! Se jam e Cufja, për jam askuarë! Cufja ti? E? Po nëse jeti Cufja, mua mbëje t'jem Jozefina Topalli. Atër... Më të uaj parullën? Më të uaj parullën? Pijaj! Ka mardhur ta në kohen për tëra ta që naftojnë dhe dëdasme edhe na japën mishë të patjekur. Ha? Si janë Cufja? Cufja që nga, Cufja. Ha? Po, Cufe, po pëse e bërë kështë si gruapi? E ke bërë që është ndryshe Cuftilda. Jo, ej, jam e berë si alo. Si ma the atë embrina? Cuftilda. Pi, gonke, ta një e tutje, kështu do më thrasësh. Mos ma ndrok të embrë, po të thërë. Në regull, po qëfar ka ndodhur, në regull, qëfar ka ndodhur? Ha, më gonke, ha, më gonke, ha, më gonke, ha, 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 pi, ha. Nuk që martoj lesh një djallin? Jo. Ha? Jo. Pi të deri toj, pas jo se martoj, ti u martove për vete tani, e nuk do të martoj tas njeri jo. Pa leo të martoj njerëzja se ka nevoje seksuale, oj. Ashtu, ha? Pa. Por qëfar ndodhi me leshin, ha? Vajta në dëdasë më t'i goni. Ftesën e kisha familjarisht pa fëmijit. Unë vajta pa gruana. Aha. Se i me shoqe shikon një emision me këta të umbrit. Dhe gjonë se nuk po gjendo të vëlanë. Shfar thua marë gjuna, i ka umbrë vlaj? Po jo më këtu dë tirane ka, po si jam banë menë shtëpinë. Po, dakord. Se neve vetëm njerë kemi vajtur, edhe atë natë vajtëm natën, edhe këshu se mbajmë mend shtëpi. Po, në regull, dedas me leshit. Vajta dedas me leshit. Më priti leshi për bukuri, më vundi, mundi qëndër të tavolinës. Për kokën time. Këtu dëkra, kisha një burë tradicional këshu, me i qifteli dëdorë. Po? E leshojmë ishin leshi. Për kokën time, kisha tre ditë të pangrenë, anja vetëm kumbla të tharta dhe domate. Të shëmbës. Vine të përmblidha mishit, ka pa një felë të madhe e kafshova. Shpapu. Kafsho t'i goni, bejta eqë, pa nuk e ishë një dote. Përpiqe shë t'a coptonja, po qëneo nuk e këput të dhembi. Po mos t'u ka qënë qekur mirë. Thashe do t'a ka përze. Mi po nuk e ka përze a dote se ishte shpatu. Eh? I dhashe dhe i mora, i dhashe i mora, kur e shikoj, ishte mishi kuqë, i papjekur. Pi, thashe, mos fatkesi. Po pse fatkesi kur është mishi i kuq? Dorë me një, po të thejë. Dorë me një, se edhe njerë kur marton të allua djallën, kupton ti, ka fshoj mishë të kuq, u përpoj ta këpute, kur ja je palua një pamp. Ja. Po, kokën time. Po punë ma dhe thoshtë, më falje, ja. Po që ne, e dhe gjuanë të tërë komëshin të atjere e të rollë të qishin ullër dhe krushia, e. U be allua vrerë, u skuj dë fityre që shtë të them. Unë gritë kërkon të falur, sa u për unë, ispëtoj dhe një tjetër. Atje, gonkë, unë gritë krushku e thaj, përne këtu, s'kemi ardhën të dëgjojmë për dhe allos, e. Drejtë. Një të rëmjërë nusen, qupën, iku, unë prish dasma. Ashtu, e? Kokën të. Po, me ty që ndodhi? A ty më ri, gonkë, tani, mos më nëvisë se mu këtu do dalë. Më dilë. Ta mam dhe momentin, kur i thash unë mishit, o da do të ha, o do të ha të temë mu të veshtë, ja japë fort unë t'i goni mishit. Një copë këmë mbetet të dëgoje, ndërca kë brylli, fortë vete e prejtë dë balët këta që ishte këtu, me qifteli, o ka. Kure shikoj unë i zbardhi sytë të tigoni, u këput dë karige, ka përzevi gjunë, i ratë të fiktë. Ore, i thuj të ftote, i zbira të ftote, a qëneo nuk u peshe, e mori ambulanca, iku. Vdik? Iku, jo më për të vdekur jo, pa t'u afrë. Ashtu, po që më gjeti mua të shkreqit të tingon, që më ka gjetur mua katrani, që më ka gjetur mua katrani, që më dushe dasë me mua. Po, pra, po. Që më dushe, oh, goni. Me lanë të anja, unë, mbarova, kur dola dhe dera më vinë dy trima. Me thonë, ti e aju që pritë atë të balës, unë i thashe. Vetëm 10 ditë koketa, je në gjak me ne. Po, pëse? Ti, tha, në ke mashtru babën, në ke torturu babën, tha, e ke poshtru në sytë krushista. Je në gjatë bejderman kokës. Dalë më të sjarohë me i thashe, ikë nore. Pi, i thashe, po gjbet këshua, ti ikë tjetri, sifilis në moshën më të bukur, për një copë këmishë, thashe me vete. Ashtu është, e drejtës, ashtu është. Po nuk mbaroj kë, të e në merdi leshë. Po? Bashkë me fëmijit e tia, për esap të tikë. Po, po kësha të
që të erdhën, Marova. Çdo gjë është për ata, tha. Për mua ke sap tjetër. Si atë që goditë të ballët ti ishte në besën time, tani Bajderman kokës u ngritë dhe iku edhe lesh. Edhe ky i thashë po ç'bëhet kështu? Një të vajtur gonkë me vrap, do familje. Po ti thosh ori që ishte aksident apo ridhë? Po ku e kuptonin aksidentin ata? Ata se kuptonin ja unë ta kuptonin ata aksidentin. Po. Dëgjon, vajta mblodha fisin me hallon të krye edhe vendosëm thamë do t'ja futu mallos. I ta haj halua? Që ta haj halua. Pranoj halua? Pa halua, budala jeti ku shikon, ku t'i gjon halua ga veshët, halua vetëm ga sytë, po t'jet dhe krejet halua dhe nuk e qanë kokën fare. Vendosën ta shikon. Vendosën. Halua të vishet si cufja, e unë të vishem si halua. Tani, zotin arruajt si t'bet. Ashtu? Pa. Pa ja gjuna pse? Allah ka kismetin e vet, ka jetën e vet. E pa pse e ka që butalla? Pse ka qa Ivano? Pse jam? Po Allah edhe 3 vjetë edhe mbush 100, të e. Pa punë e madhe se iku Allah. Allah i ka mbushur 100. Unë që s'kam bërë akoma qatin e shpisë, ti ki unë dëllin lullet të rinistë këshu të drejt, të drejt, të drejt. Në gjaj! Po ka shance, ka? Shancet janë të mëdhaja, koni. Mund të hajë. Ditë, mund të hajë që çkem te angri, ai vlash fetova unë. Dëgjon, çdo ditë merr gruaja nxjerr xhiro dhe për bathore i puralla do biçikletë me mustaqe, kupton? Mos e haj gruaja mund të. Po nuk më ha gruaja, ha total se halla se çufja, nuk kupton mua. Po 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 po. Edhe të lutem shumë këtu për të mua bet që bëra këtu se mos më vërtit të çande këtë se më do gjë plan, më shkatrova e angra plumb në këtu. Angra plumb këta këtu dhe telespektator. Ja. E brava. Ja. Si ma the atëmbrin? Suftilda. Suftilda, bravo. Do të rasu Suftilda. Suftilda. O cufe. Kurdo. Kurdo, ha, qartë. Unë thira o cufe, pse u këtheve ti? A jetë Suftilda ti? Pija, rova farë, më farë. O cufe. E ma urdo, pësi qartë, e? Urdo. Më foli qartë, se ka punë të shje. Ore, unë thira o cufe. Po jetë cufja ti, në regu. Ti jetë Suftilda, pra. Po pëse arroj unë? Po hikë, o cufe. E ma urdo, pësi se më shmande, qartë. Dhe gjo. Çfarë ti bën që do vinë nasi i naqet dhe dhimo tani se di sa të bëja apo jo. Po ta jep ja vetëm mu në ball. Po ik tani. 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 Ik tani.